Kaluam një vit shumë të vështirë për gjithë botën, por edhe për qytetarët tanë dhe ekonominë tonë, dhe ne jemi vendi i cili ditë u ndihmoi bizneseve që të mbijetojnë. Këtë e theksoi kryeministri Zoran Zaev në debatin Ekonomia para dhe pas pandemisë. Theksoi se ndihma e shtetit ndaj sektorit real jo vetëm që ndikon në ndihmën e kompanive, por kjo kthehet edhe në buxhet. Porakata na financijska stabilnost i likvidnost në državata e poraka deka smetajte në svojata vlada, në svojata država. Тука сме да помогнеме. Вториот дел, заради тоа што видовме кога помагаме, дека веднаш ни се враќа во буџетот. Стабилноста веднаш ја осеќаме, заради тоа што кога живе економијата, кога се исплаќаат редовно платите, веднаш државата ги гледа и своите приходи назад во самиот буџет. Министрија пр пун дhe политик социјале Јагота Шапаска thot se pandemia ishte sfit serioze për krizën ekonomike, e cila preku edhe ekonomit më të fuqishme botrore. За Министерството за труд и социјална политика и за владата беа важни два приоритети. Зачувување на секое работно место и грижата за раните категории на граѓани. И во услови на пандемија, преку социјален диалог, испорачавме усогласување на минималната плата, независно колкава е износот за кој што таа плата е зголемена. Njeriu i pari i deritanishëm i organizatës së punëdhënësve në Maqedoni, Angel Dimitrov, thot se avancimi i kulturës së sipërmarrësisë, ngritja e renomes së punëdhënësve dhe avancimi i vazhdueshëm i dialogut janë punët për të cilat duhet punuar vazhdimisht. Треба да бидеме свесни дека во овој систем што го градиме за слободно пазарно стопанство, капитализам, влијанието на тие работодавачи, на тие предприемачи е огромно за развој на државата. На дебату тha се të gjitha pakot e masave të dhëna gjatë krizës me COVID-19 kanë dhënë rezultate të mira, veçanërisht kur bëhet fjalë për zbutjen e uljes së bruto prodhimit vendor.